Ju përshëndes shikues nderuar, mirëseerdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus, një program që analizon zhvillimet rajonale dhe ndërkombëtare më kryesore në botë. Ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare njohin mirë termin soft power ose pushteti i butë, krijuar pra nga një nga ekspertët dhe nga studiuesit më të mëdhenj amerikan, është Joseph Nye i Universitetit të Harvardit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes soft power ose ndikimit ekonomik apo dhe kulturor një vend ose një politik mund ndikoj mbi një vend tjetër apo dhe një politik tjetër e për ta shtjelluar në fakt më mirë për publikun shqiptar kemi sot të ftuar zotin Mal Berisha, ish ambasadori i Shqipërisë në Mbretërinë e Bashkuar. Zoti Berisha, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Mirëseerdhje imja. Zoti Berisha, ne kemi përgatitur në fakt një material për rreth soft powerit dhe asaj që ka krijuar Joseph Nye dhe le të kthehemi bisedë pasaj. Filozofia e profesor Joseph Nye, i cili është një ndër emrat më të njohur të Kennedy School of Government në Universitetin e Harvardit. Në fakt ju edhe e keni takuar, keni një foto këtu. Po, sapo e kam takuar para 10 ditësh. Është një filozofi e cila ndihmon diplomacinë e vendeve të vogla, siç jemi ne Shqipëria dhe shumë vende tjera, të cilët vendet të cilat nuk kanë atë fuqinë e madhe, të hard power, ose fuqinë ekonomike, ushtarake, financiare, me numër të madh popullsie, siç janë fuqitë e mëdha të botës sot, për t'ju bërë atraktive, ose për t'ju, nuk mund të themi punuar, por për të tërheqë vëmendjen e këtyre vendeve të mëdha. Pra vendet e vogla, të cilat nuk i kanë këto mjete, kanë ca mjete tjera, dhe cilat janë këto mjete. Në qoftë se referohemi thjesht vendit tonë, mjetet që ne kemi në dispozicion janë tradita e mrekullueshme historike, kontributin në zhvillimin e njerëzimit. Kemi një popull që kemi dhënë 4 papë dhe në proporcion popullësie këtë krishter, ne jemi nështa popull që ka dhënë më shumë papë papatit. Jemi një popull që ka dhënë figura, edhe atër kur nuk ishte shtetë për vete, i ka dhënë figura shumë të mëdha vendeve tjera, si që është letë, themi, Egjipti moderni nërtuar nga Muhammed Aliu, ose Italia moderne që kishte dyherë kryeministër Francesco Crispi, një arbresh i vendosur atje. I kemi dhënë një figurë emblematike të humanizmit siç është Nën Tereza. Kemi një traditë e cila gati është vështirë t'ja shpjegosh tjerëve që është besa shqiptare, e cila ka kulmuar me mbrojtjen që kemi bërë hebrejve, që sot është një temë shumë e preferuar në të gjitha qarqet evropiane dhe perëndimore, se si një popull në kushtet e pushtimit nazist arriti që të mbronte jo sepse kishte një nëzitje prej pushtetit për të mbrojtë ta njerëz, por se kështë një nëzitje të brendshme, që ishte besa shqiptare. Në fakt është shkruar shumë vitet dhe fundit me një ndërkombëtare për këtë, por në fakt kemi përgatitur kronikën që juftem të ndjekim rreth soft power dhe t'i kthemi bisedës. Faleminderit. Nga fundi i viteve 80, Joseph Nye, një profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Harvardit, përdori për herë të parë termin pushtet i butë, soft power, për të përshkruar aftësinë e një organizmi apo të një shteti, për të ndikuar sjelljen dhe interesat e organizmave apo shteteve të tjera, jo me forcën e armëve, por me kulturën, ideologjinë dhe imazhin e tij. Ai e zhvilloi këtë koncept në librin lindur për të udhëhequr. Ndryshimi i natyrës së pushtetit amerikan, ku tregonte se superioriteti ushtarak mund të mos mjaftoj, si për shembull në rastin e Vietnamit, por mund të bëj çuditëra si në rastin e rrëzimit të komunizmit në të gjithë botën. Si çdo teori tjetër, edhe kjo ka pasur përkrasi dhe kundërshtarët e saj entuziast, dhe debati për të i ka kaluar me kohë kufijtë e botës akademike, duke u bërë pjesë e luftës politike, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa pse vjen ky koncept? Shiko, unë nuk mund të them se që kur kam filluar të punoj në shërbimin diplomatik e kam ditë se çfarë po bëj. Domthonë po implementoj në fakt teorinë e Joseph Nye, po në mënyrë krejt, domthonë duke bërë diçka që më pëlqente ta bëja.
Nga njerë bileu, miqëve të mi ju të regoja të historinë e borgjezit fisnik Kemolir, I cili shkonde mëson të poezi dhe prozë, kur e pyti profesorin e tha, po proza, qëfar është? Proza është ka që bëjmë ne, tha, ne flasim për ditë bëjmë prozë. E mirë ju në tha, 22 vjetë, tha, pas kam bërë vetëm prozë. Kështu që, por më vonë, kur u emnova në Britaninë e Madhe, dhe unë besoj që çdo ambasadorit I lidh një pikë pyetje për para se sa ta fillojmë të rinë edhe në një vend tjetër. Çfarë duhet bëj? Me çfarë duhet merrem dhe cili do të jetë kontributi im për ta realizuar sa më mirë këtë detyrë, kaq të nderuar që më është besuar. Dhe unë fakti referova pikërisht profesor Knight. Arsyeja është se në gjatë asaj periudhe, gati 4 vjeçare time në Londër, unë realizova një numër që shkon deri në 140 aktivitete, të cilat kishin për synim që përpara britanikëve të ekspozoja një Shqipëri siç e duam ne, siç është në fakt. Dhe sa më shumë të sfumoja, qoftë edhe ato tabloidet e mbrëmjes që botohen për shkak të veprimeve që shpeshherë shqiptarët I manifestojnë Britaninë e Madhe dhe ata janë të gatshëm për të shitur lajme me gjëra të tilla. Dhe përdora pikërisht atë që është pushteti I butë. Kush është pushteti I butë jone që mund t'i imponohemi në thojza një vend tjetër të madh siç është Britania e Madhe. Si mund t'imponohemi ne me një vend I vogël ekonomikisht, gjeografikisht? Po, unë në vijim të kësaj do thoja që ne kemi aq shumë njerëz të mrekullueshëm, artista që kanë bër emër, të cilët janë të gatshëm me ndihmën e Shqipërisë në këtë aspekt dhe besoj që me një fond shumë vogël, unë e kam bërë pa buxhet fare, por me një fond shumë vogël duhet prapë një buxhet, artistët tani janë të gatshëm që të kontribuojnë aq shumë sa ta tërheqin vëmendjen e opinionit të huaj të një vendi të qoftë aq të madh saç është Britania e Madhe. Mos lasim pasaj për vende më të vogla, siç është Zvicra, Suedia, etj. Drejt asaj që ne jemi një popull I talentuar, një popull I vjetër, një popull me një traditë shumë të madhe, një popull që kemi sakrifikuar veten për të ruajtur qytetërimin perëndimor dhe kjo është shumë e rëndësishme. Vendosja e monumentit Skënderbeut në Londër dhe epitafi në piedestal është që Skënderbeu ishte mbrojtës I qytetërimit perëndimor. Dhe kjo tërheq më shumë se çdo gjë tjetër atë që mund ndoshta ta bëj Google në smartphone, do të shoh kush janë këtu monument, pse, kush, çfarë. Dhe unë mendoj që ne kemi mjaft element të tillë. Jam munduar të përdor bazuar edhe në filozofinë e profesorit. Unë e takova atë në Harvard para 10 ditësh. Kisha, them drejtë, kisha shumë si një lloj dëshire të madhe për ta takuar dhe nga ajo frika e madhe se sa zor, sa vështirë mund të ishte për të takuar njerëj kaq të madh, në fakt ishte shumë e thjeshtë. I vajta aty dhe kam një episod shumë thjesht. Ne se jet... të më dhënjën të thjesht që të Fare thjesht, në jetë amerikane, gjitha një zonjë atje cila ishte pak putës, sepse kishin vrarë këpucët, dhe në një loj këshu ku I kanë ato makina që bëjnë kafe, I thash këshu unë jam filani, isha bashkë me tim bira I studion atje, dhe I thash unë kam dëshirë me ta ku profesorën këshu. Nuk ashtu tha, por do të bëjnë telefon, më le një numër telefoni, mas një orë morin telefon dhe Kam patur një bisedë shumë interesante. Ai kishte qenë në Shqipëri, e njifte shumë mirë Shqipërinë. Ka punuar si sekretari I shtetit për mbrojtjen, zëvend sekretari I shtetit për mbrojtjen në administratën e presidentit Clinton. Çfarë opinioni kishte për Shqipërinë? Ai kishte një opinion shumë të mirë, më pyeti edhe me emra për shumë politikanë këtu ku janë, çfarë bëjnë dhe çfarë bëhen. Më tha që ne kemi punuar fal shumë për të ndërsuar Shqipërinë në NATO dhe më kishte një kontribut në këtë. Më tha që e ndiqte me dhe unë punoj në Kosovë mentalisht dhe kur I thash jam Kosovë, filloj dhe hyri dhe dinte aq shumë detaje. Për shkakun dinte shumë mirë që një tren ishte kthyer në Mitrovicë me 20 mbi shkrime Kosova është Serbi në gjuhë të ndryshme kineze e çdo lloj gjuhë tjetër edhe në bindis aty ne. Pra ai kishte një lloj kështu, jo një lloj, por kishte njohje shumë mirë për Shqipërinë. Në momentin kur unë I thash që unë implementoj të rinë tuaj të pushtetit të butë ose të soft power, në fakt ati ishë në të nësytë, në masë edhe e ipsë është aqim madhë, prapë se prapë ka dëshirë që I të rjetë I tjetë sa më shpërndarë, të veproj të kombet vogle, edhe tjetë një si më në zbatimi të rristi. Patë një biset shumë kanë shumë dhore edhe librin e ti, më thaj, kjo unë e kisha librin, I thashë, se I kam dy nuk prishfunë, edhe më mishkrimë. Në fakt të temë ju e keni shtjeluar edhe në Kosovë, ku ju punoni aktualisht, çfarë mund të thoni për këtë aktivitet? E vërteta është që implementimin e të rrisë e pushtetit të butë, unë e kam kryer edhe në bashkëpunim me ambasadën e Kosovës në Londër, në Britaninë e Madhe,
dhe me dy diplomat shumë të ndërruar të Kosovës, sepse ata u ndruan gjatë periudhës që isha unë aty, doktor Muhamet Hamiti dhe tani Lirim Glaqesi, me të dy kam bashkëpunuar shumë mirë dhe një pjesë të aktivitetit bënim bashkë, duke pas parasysh edhe faktin që artistët shqiptar sotshëm, për shembull, siç është Rita Ora, në dijenin e tuajve njihen si shqiptar, pastaj bëhet dallimi, shqiptari i Kosovës apo Ermonela me Inven, me Arlinda Moravën, me Alta Tizdarin, më thënë, veçohen që janë të Shqipërisë. Unë bashkëpunova me Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës Kosovës, ata kanë një akademi diplomatike të studimeve që është shumë e organizuar mirë, dhe pa ta nderin që ata të më japin një mundësi dhe unë t'ju afroja pikrisht këtë lloj mënyre se si është zbatuar teoria e profesor Knight në praktikën e përditshme dhe si ndoshta mund t'ju funksionojë, mund t'ju shërbejë edhe shumë diplomatëve, qoftë të ri, qoftë me përvojë në atë që në kohën kur për shembull një ambasador i një vendi të vogël ndoshta mund të ketë shumë pak raste për taku tazë ministrin e jashtëm ose aq më pak kryeministrin, madje mund ta takosh më kollaj mbretëreshën sepse ka raste kur ajo. Atëre ta drejtoj punën drejt asaj që opinioni publik i vendit ku i akredituar të di sa më shumë për vendin tonë, kjo është ajo çfarë. Zoti Berisha, sa vështirë ka qenë për ju në kohën ku jeni qenë ambasador i Shqipërisë në Mbretërinë e Bashkuar për ta zbatuar sa më mirë diplomacinë publike? Po unë, me qenë se jam jashtë shërbimit, tash nuk më takon fare të flasë me çfarë vështirësi jam ballafaqur unë atje. Një pjesë e vështirësive me cilën ballafaqohet trupi diplomatik janë, si më thënë, të përgjithshme. Do më thënë, në qoftë se do t'i referohesh fondeve që i jep shteti, mundësive që afrohen për t'i bërë këto, se cili diplomat mund të flerë hatë të thotë që, derisa s'ka fonde, s'ka buxhet, nuk ka ndonjë nxitje, nuk ka një qendër në Tiranë i cili këtë lloj teorie ta marrë dhe ta implementojë, ta shpërndajë dhe t'i jap detyra. Unë nuk kam punuar se kam marrë detyra për këtë punë dhe nuk besoj se ka si ambasador i cili ka marrë detyra për këtë. Por unë besoj që të gjithë kanë një nxitje, duhet të kenë një nxitje të brendshme, të cilën mund ta zbatojnë fare mirë. Dhe ka qenë pak më vështirë se sa për tjerët në kushtet kur unë gjeta në pozitën e ambasadorit në periudhën e ndrimit të pushtetit të qeverive këtu, të cilët nuk e panë me shumë simpati pjesa e dytë, por them të drejtën unë kisha një yll për larë drejt cilit shifja dhe nuk mora fare parasysh se çfarë vështirësisht krijoheshin rreth e rreth. Dhe atë që përmenda më parë, mbështetja nga njerëzit tanë mrekullueshëm, artistët shqiptar dhe njerëzit të cilët e dëshën këtë lloj publikimit të vlerëve shqiptare ka qenë, si më thënë, edhe baza e saj që unë arrita. Ja shërbimi diplomatik, çfarë mund bëhet për ta promovuar sa më mirë Shqipërinë? Unë do t'i referohem një shprehje shumë të bukur të Beethovenit. Ai thotë që unë nuk mund ta imagjinoj veten që të rri pa bërë diçka të mirë që unë e di se mund ta bëj. Çka do të thotë që unë, edhe pse jam jashtë shërbimit, do kjo që kam bërë në Boston është thjesht një investim i imi. Ndoshta shkonoj çik për atë lidhen që ka njerëzit me profesionin kur e mbarojnë. Do po shohësh një sportist, mund shkoj të rri gjithë ditën, shoh një fushë me fëmijë që lozin. Domethënë kjo është në, por unë them që secili prej nesh mund të bëjë diçka të mirë, edhe sidomos kur ka një synim që të bëj atë që nuk mund ta imagjinosh veten, të mos bësh gjëra të mira kur ti e din se mund t'i bësh. Dhe kjo është edhe mota që më ka shtyr me bë këtë gjëna. Unë jam jashtë shërbim, jam në biznes privat, jam në jetën time personale. Mund të bëj gjërat siç më do mua edhe në një shoqëri të lirë, në një botë të lirë, them atë që ndjej edhe që do. Zoti Berisha, pak ditë më parë keni mbajtur një prezantim në Universitetin e Harvardit në Boston, lidhur me Holokaustin. Sa të informuar ishin pranishmit rreth Shqipërisë, asaj që ka bërë Shqipëria për hebrej gjatë luftës së dytë botërore? Po, unë mendoj që me qënë se jam marrë për një periudhë mjaft të gjatë me çështjen e Holokaustit. Edhe kjo pjesë e soft power. Po, soft power. Është pikërisht soft power. Bilesh nga ato të cilët kanë më shumë ndikim tek audiencat e huaja sot.
Un kam pas rastin që të ligjëroj në Universitetin Somerset në Londër, në Pinner Synagogue, në ambasadën amerikane në Londër, pikërisht për çështjen e hebrejve, veçanërisht e lidhur me një personazh që unë dua shumë, që është ish ambasadori amerikan në Shqipëri, një hebrej famshëm, Herman Bernstein. Dhe këto të gjitha i kam në një website me emrin dhe mbiemrin tim gjitur.com, në të cilën ka shumë materiale të ekspozuara. Dhe unë mora një ftesë nga Shoqata e studentëve hebraik të Amerikës dhe të Izraelit në Kennedy School of Government, që është shkolla më autoritare e përgatitjes së atyre që nesër mund të jenë lider. Dhe shkova aty, pata një prezantim në cilin unë e quajta besa shqiptare si një element që i mbrojti hebrejt. Dhe të drejtën jam shumë i lumtur që pata në audiencë student hebrej, të cilët me qenë se kanë arritë shkojnë deri në Kennedy School of Government dhe mësojnë për leadership, nesër mund të jenë edhe në qarqe shumë të rëndësishme të shtetit amerikan, për ata që ishin shtetës amerikan, por edhe të shtetit izraelit. Dhe unë besoj që ai prezantim se si hebrejt në Shqipëri nuk kanë pësuar kur asnjë lloj përsekutimi, këtu s'ka pas pogrome, këtu nuk ka pas urrejtje ndaj tyre, nuk ka pas antisemitizëm, shqiptarët jetojnë në një harmoni fetare, të gjitha këto elemente, pas e duke ardhë tek strehimi i tyre në për familje thjeshta fshatare, në për qytetet vogle si Kruja, sakrificat që bën njerëzit duke i marrë ata me vete. E gjitha kjo ishte shumë impresive, sepse me 27 janar është ajo që quhet dita e përkujtimit të Holokaustit, dhe unë fakt atë e bëra pak ditë mrapa, është akoma e atmosfera kur propaganda mbjetet hebraike, gjithandaj flasin për këtë, dhe ata ishin shumë të interesuar me gjithë cila është filozofia, cila është arsyeja që shqiptarët e kanë bërë këtë. Me gjithë nërkomtare, thonë në fakt besimi musliman, po ashtë i vërtet? Ja, unë nuk jam me këte, për shkak se fakti që ka më shumë musliman, që i kanë mbrojtur hebrejt në kohën e Holokaustit, është i lidhur me përqindjen e popullsisë dhe jo me karakterin e shqiptarëve, sepse po ti marrësh në përqindje, janë po aq edhe të krishterë ortodoks, po aq edhe të krishterë katolik që i kanë mbrojtur. Ka të krishterë katolik, ka të krishterë ortodoks, siç ka edhe musliman. Domethënë, si është feedbacku i pranishmëve? Unë mora shumë pyetje aty, edhe natyrisht përveç mirësisë që kanë njerëzit për të folur mirë në raste të tilla, pata edhe shumë pyetje. Aty pata edhe ca shqiptar, jo ca, por shumë nga ata që janë edhe në pata Marko Kozmos, jo shumë i njohur në Harvard, kisha profesorë nga më fal, kisha ortodokse shqiptare Shën Gjergjit në Boston, kisha studenta të Harvardit që studiojnë aty, pata edhe një djalë të mrekullueshëm, quhet Njazi Sufi, i cili ka marrë shkollën më të mirë të kinematografisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është nga Vushtria, një djalë me fat, të cilin e kishte mbajtur, ndihmuar dhe edukuar ai që mua më prezantoi aktivitetin, ai quhet Christopher Leiden, është personi i cili ka shpikur atë që quhet sot podcast. Besoj që nëpër smartphone, ata që përdorin smartphone e dinë çfarë është podcast. Është një aplikacion shumë i përhapur. Ai është njeriu që ka shpikat. Dhe është njeriu që çdo ditë në Boston ka 100 mijë dëgjues, ndoshta në gjithë Amerikën disa miliona, merret vetëm me pjesën më intelektuale dhe elitare të transmetimit radiofonik, me jetën e Chekhovit, Beethovenit, të njerëzve shumë të famshëm. Dhe është një emblem, është Gojan Mosh, ka lindur në vitin 1920. Unë pata nderin e madh të isha i prezantuar prej tij. Dhe edhe ai vetë në fakt më tregoi që po njihet me një histori jo të njohur shumë edhe që ka vërtet shumë fisnike. Edhe në fakt ata hebrejt në ato 73 emra, më duket se janë në Yad Vashem në atë monumentin, ata thon fisnikët midis kombëve, dhe ne kemi numrin ndoshta në proporcion me popullsinë, kemi numrin më të madh të shqiptarëve që njihen si fisnik midis kombeve, ndërkohë që ka kombe tjera shumë të mëdha, ka nga 2-3, 3-4 deri në 15. A zoti Berisha, në fakt ju keni mbajtur kohët e fundit edhe disa leksione në Prishtinë, në Akademinë Diplomatike Shqiptare në Kosovë, është e Ministrisë së Jashtme të Kosovës. Çfarë mund na thoni për këto leksione? Në Prishtinë pata nderin e madh që t'jemi ftuar i Akademisë Diplomatike, ata në fakt kishin organizuar jashtëzakonisht mirë.
aktiviteti në aktivitet morën pjesë. Po thjesht. Është këtu që shohim në foto? Po, kjo është. Është si anchor, si prezantues i aktivitetit ishte një gazetar e njohur, cila tani drejton një nga drejtoritë e Ministrisë së Jashtme të Republikës së Kosovës, Ulpiana Lama. Kisha edhe duket 6 ambasadorë të vendit, ndërta dalloi të Austrisë, të Çekoslovakisë, ishte një profesor i Rusisë, një tjetër i Greqisë, megjithëse ata nuk kanë misione diplomatike, por kanë kështu liaison office, zyra ndërlidhëse. Dhe kisha, si më thënë, ndava me vëllezërit dhe motrat diplomat të Kosovës, atë që ne kishim bërë bashkë në Britaninë e Madhe me ambasadën e Kosovës, edhe kisha edhe në prezantim, së më zakonisht në prezantimi, i kam shumë qefti bëj me PowerPoint, me një prezantim vizual. Më vonë, pas e disa ditë më vonë, më ftoi Universiteti i Biznesit dhe Teknologjisë, aty ai drejtohet nga një intelektual shumë i njohur në Kosovë, Edmond Hajrizi, profesor Edmond Hajrizi, dhe bashkë me drejtuesin aty që quhet si European Investment Council, ose këshilli i investitorëve europian në Republikën e Kosovës, majtëm aty një prezentim se si diplomacia ekonomike ndihmon zhvillimin e vendit, dhe unë mendoj që është temë e bukur edhe për gjithë diplomatët shqiptarë, kudo që janë në Shqipëri, në Kosovë, ndoshta edhe ata që janë në stafin e Ministrisë së Jashtme në Maqedoni. Zoti Berisha, çfarë mund të bëjë Shqipëria për të ushtruar soft powerin e saj me administratën e re të Shteteve Bashkuara të Amerikës? Kjo është një pyetje shumë e bukur. Unë mendoj që më së pari duhet të ketë një qendër. Në administratën e sotshme shqiptare ka shumë njerëz që i marrin rrogat pikërisht për këtë punë, që janë promovimi i Shqipërisë, drejtoria e promovimit, jo vetëm Ministrinë e Jashtme. Por mendoj që nuk janë zgjedhur njerëz të duhur ose ata nuk kanë ndonjë kështu si them aty, nxitje të brendshme për ta bërë këtë. Si mund ta bëjmë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Unë mendoj që në qoftë se ka një vend që e njeh më mirë Shqipërinë, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës me gjithë punën e madhe që ata bëjnë këtu. Puna është që këta njerëz të cilët janë të punësuar dhe paguar me taksat tona, duhet që të mos i zërgjumi se si resurset ekonomike, mundësit natyrore që nga ka dhënë i madhe, dhe aftësit profesionale që gëzojnë njerëzit në Shqipëri, të bëjnë natyrë njërëra që të thithin investimet, të bëjnë vendin sa më atraktiv, sa më të bukur, dhe të mos jetë vetëm thjesht dëshira për të hapë një pusë nafte, ose për të ndërtu një palatë i cili shitet nesër dhe bëhen parë, por të jetë një gjë e cila ka një perspektivë shumë më të madhe për jetën tonë të gjithë dhe të shqiptarëve. Cilat veçori mund të nxjerrni më në pa? Unë mendoj që me qenë se Shqipëria pa të fillu që me Lonely Planet të ishte në fokusin e disa medjeve ndërkombëtare duke konsideruar atë si cepi fundit i pazbuluar i Evropës. Në fakt kjo po ta shohësh në kohën e zogut, çdo studim që gjejmë për Shqipërinë i njëjti definicion është, i njëjti përcaktim është. Shqipëria vendi i fshehur i Evropës, cepi fundit i pazbuluar e kështu. Po e para është që ne kemi një natyrë mrekullueshme, të cilën për fat të keq nuk kemi duke ruajtur aq mirë. E dyta është që kemi njerëz shumë talentuar këtu. Dëgjoj që ka me mira njerëz të punësuar në për këto call center. Çka do të thotë që shqiptarët flasin në fluente gjuhë të huaja. Sepse një njerëz që të merr nga Italia ose nga Anglia ose nga Franca ose nga dikush tjetër për të fol në një gjuhë do të jesh shumë i saktë kur ti japësh përgjigjen e duhur për atë biznes që ai do të bëjë. Ana tjetër është që duhet të jetë një mjedis më i hapur dhe për mua e fundit por më e rëndësishme të lihet hapësirë më dhe lirive dhe të mos përdorët gjithçka politikisht. Në qoftë se gjithçka që bëhet dhe do të bëhet dhe mendohet bëhet dhe pretendohet bëhet ka një objektiv politik diku, ajo e zvoglon edhe atë hapësirën e pamjes, mundësinë e realizimit dhe shpresën për të bërë. Zoti Berisha, faleminderit shumë për analizën që dhatë për soft power. Shumë faleminderit për ftesën, gjithmonë kënaqësi me që jeni me ju këtu në studio. Gjithashtu.
Shikues zëruar, ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshimi i javën tjetër. Vjonit na shkruani mendimet dhe sugjerimet tuaja në faqen tonë në Facebook dhe të ndiqni emisionin edhe në YouTube. Bashkëmirëpafshim.